Nëse bëjmë krahasim me vitin 2016, nëse atëherë kishte hamendje se si ai do të qeverisë, tashmë e dinë të gjithë që ai bën atë që thotë. Dhe kjo është frika ndër edhe në SBA, por edhe në vendet e tjera të globit, dhe sidomos edhe në Europë. Një nga shqetësimet më të mëdha është ai që lidhet me NATO-n, që Trump është interesuar ose mund të shkojë deri tek një vendim që të nxjerrë SBA nga NATO, por kjo ka pasoja të jashtëzakonshme. Të kemi parasysh që buxheti i SBA-s është sa 2/3 e të gjitha vendeve të NATO-s të marra së bashku. Imagjinoni tani se çfarë fuqie e madhe ushtarake dhe çfarë pasojash do të kishte një gjë e tillë. Një shqetësim tjetër është raporti që do të ketë zoti Trump me aleatët perëndimor, sepse ai nuk është se i vlerëson shumë këto, pra ka treguar në mandatin e kaluar dhe deklaratat që ka bërë aktualisht. Ndërsa zonja Harris është si më thon ana tjetër e medaljes në lidhje me këtë, ajo madje ka punuar fuqishëm në emër të zotit Biden, për shembull për sa i përket luftës në Ukrainë që të ndërtoi koalicionin shumë të fuqishëm me mbi 50 shtete në mbështetje të Ukrainës.